Në Kosovë, zyrtarë të misionit të Bashkimit Evropian për policinë dhe për drejtsinë thanë se kanë kryer një numër bastisjesh në disa qytete të vendit, në lidhje me një hetim për si shtuhet një tender të dyshim, në të cilin është përfshirë Ministria e Transportit dhe Telekomunikacionit. Hetimet rreth kësaj ministrie, që kanë filluar që në prill të vitit kaluar, janë përsjellë edhe me debate politike. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Besim Abazi. Misioni i Bashkimit Evropian për Policinë dhe Drejtsinë në Kosovë bëri të ditur se policia e këtij misioni ka kryer bastisje në 4 kompani në përvendit të ndryshme, në Prishtinë, në rajonin e Pejës dhe në Prizren, në lidhje me një hetim për një tender të dyshim ku është përfshirë Ministria e Transportit dhe Post Telekomunikacionit. Po ashtu janë bastisur edhe 2 kompani në rajonin e Gjilanit në ndyshimet për përfshirjen e tender të dyshimt. Të dyja operacionet janë autorizuar nga gjykatës të Ulexit dhe janë zhvilluar në mbikëqyrjen e prokurorisë së posaçme të Kosovës. Në fund të muajit prill të vitit kaluar që në bastisur zyrat e Ministrisë e Transportit dhe pronat private të Ministrit Fatmi Limaj në lidhje me, si që tha atëherë, disa tender për ndërtimin e rrugëve në Kosovë në periudën ndërmjet viteve 2007-2009. Hetimet nxitën reagimet e autoriteteve të vendit për shkak të mënyrës së veprimit gjatyre. Ministri Limaj ndërkaq ishte shprehur i gatshëm për bashkëpunim me drejtsinë, po kishte nënvizuar se do të vazhdoj punën pavarësisht tyre. Por çështja e angazhimit të tij politiku përvijua gjatë ditëve të fundit edhe në deklarimet e diplomatëve ndërkombëtar. Në një intervistë për të përditshme në Kohë Ditore, ambasadori amerikan Christopher Dell ka deklaruar se në qeverisjen e ardhshme të Prishtinës nuk do të duhet të përfshiheshin të gjithë ata që kanë pasur probleme me ligjin, duke qenë të dënuar, të dyshuar apo edhe nëse ndonjëherë janë përballur me operacione bastisje nga Euleksi. Sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike Jakup Krasniqi, i cili aktualisht është ushtrues detyre i presidentit të Kosovës, duke komentuar porositë e tilla, tha se është drejtësia ajo e cila përcakton fajsinë apo pafajsinë kujdo qoftë. Natyrisht, në politikë mund të përcaktojmë durt e pasra apo pasrta, janë institucione të tjera ato që i përcaktojnë durt e pasra apo pasrta, po qeverisë i duhet, Kosovës i duhet një qeverisë stabile dhe një qeverisë e përgjegjshme. Mendoj që jo vetëm Partia Demokratike, po gjithë njerëzit që kanë hyrë në politikë para se gjithash duhet të shikojnë interesin e vendit dhe të proceset që zhvillohen rreth Kosovës. Partia Demokratike, sipas rezultateve të deritashme të zgjedhjeve, do të jetë bartë se procesi i krijimit të institucioneve të reja, krijimi i cilave nuk duket punë lehtë edhe për shkak të problemeve të shfaqura në procesin zgjedhor që po vazhdon. Të dielën do të rivotohet në Mitrovicë, ndërsa sot Komisioni Qendror i Zgjedhjeve njoftoi se ka anuluar votën nga 11 vend votime pas një procesi të gjatë të rinumërimit të votave nga zgjedhjet e 12 dhjetorit dhe rivotimet të 9 janarit në 5 komuna të vendit. Këto zhvillime nuk pritet të ndikojnë në renditjen e partive fituese, por mund të ushtrojnë ndikim në renditjen e deputetëve të këtyre partive në parlamentin 120 vendesh të Kosovës. Për Zërin Amerikës, Besim Abazi, Prishtinë.